Okay. Këtu ka lënë të aksident rrugore numrin të vdekurve dhe plagosur sipas përdoruesve të rrugës. Femra meshkuj. Po, jemi lart njëherë të nuk është kemi... ka kapur mirë atje. Po, është gjinia. Atje kemi numrin e aksidente rrugore dhe numrin të aksidentuar sipas gjinisë. Sipas gjinisë. Edhe ja ku jemi këtu, në muajin prill të vitit 2023 kemi 69 aksidente, po. Në prill të vitit 2024 kemi 123 aksidente. Po. Meshkujt kryesojnë? Sigurisht, meshkujt kryesojnë, femra 26, meshkujt janë 68. Po thonë që femrat i japin më keq për makinës, kështu është legjenda popullore. Legjenda urbane, Flori. Apo s'është e vërtet? Nuk mund të shpremi, ato janë studime që janë... Statistikat da të regojnë të kundër të nëmi, që vajzat bëjnë më pak aksidente se sa meshkujt. Dhe madje, jo vetëm kjo, po... Në vdekje dhe të plagosur, meshkujt janë besoj shkaktarët më të mëdhenj për sa kohë që dënohen. Në këtë rast kjo ka të bëjë me aksidente gjithsej, kur po themi 123 aksidente, 40 janë femra të vdekur dhe të plagosur, kemi 40 femra dhe 124 meshkuj. Qartë. Pra kanë vdekur kaq. Ndryshimi vjetor është 78.3%, janë rritur numri aksidenteve. A, pra këtu nuk e din nëse femrat janë drejtuese të automjetit apo viktima të trafikut. A flasim vetëm për viktima. Qartë, pra kjo është një tjetër. Kemi ndryshimin vjetor, kemi janar prill 2024 dhe janar prill, pastaj kalojmë te aksident rrugor sipas numrit të vdekurve dhe të plagosurve sipas përdoruesve të rrugës. Kush e ka fajin? 50.6% kemi këtu tani, që ndryshimi vjetor të vitit 2023 me vitin 2024 është 50.6%. Është shifër që shumë shqetësuese. Po, te pjesa poshtë është kush e ka fajin? E ka fajin komësori apo e ka fajin drejtuesi i mjetit? Dhe me sa vjet re e ka drejtuesi i mjetit? Drejtuesi i mjetit. Pra sjellja e tij e gabuar që ka shkaktuar aksidentet dhe të plagosurit. Pra, aksidentet gjithsej, aksidente sipas sjelljes drejtuesit të mjetit në vitin në janar-prill, në periudhën janar-prill kemi pasur 272 aksidente, në janar-prill 2024 419. 54% më shumë. Po, dhe sjellja drejtuesit të mjetit është rritur në mënyrë galopante. Sjellja e këmësorit nga 6 vjet. Sjellja e këmësorit në fakt është... më bën shumë përshtypje sepse ja sa e kemi këtu, e kemi 111.1%. 111.1% për muajin vetëm për krahasuar muajin prill, ndërsa për krahasuar 4 muajorin në 35%. Ai është ndryshimi vjetor, ë? Po, ta theksojmë. Ndryshimi ky është ndryshimi 4 muajor i periudhës janar prill 2024 janar prill 2023. Okay. Ndërsa 111.1% që është ndryshimi i përqindjes vetëm për muajin prill. Pra tregon që këmësorët e kanë arritur në mënyrë eksponenciale rrezikun nga trafiku. Është dyfishuar një farë mënyre. Pra, nuk din të sillen në trafik këmësorët. Si ka mundësi? Janë komplet të paedukuar, domethënë. Janë të paedukuar. Po, janë paedukuar dhe nuk e njohin rrezikun e aksidentit. Se si mund të shkaktohet aksidenti, ata nuk e mendojnë fare. Dhe duhet punuar më shumë në drejtim të mësuarit të këmësorit se si mund të qarkullojnë. Megjithatë, këmësori në fund të ditës, përveç se e ka bërë në librat e shkollës, nuk ka i marrë një patent, ndoshta flasim. Këta të cilët kanë kaluar provimet dhe i njohin shumë mirë edhe sistemin, edhe gjobat, edhe se çfarë dënohen në fakt, jemi në vlera shumë të larta, prapë 73.3%, është një numër goxha i lartë. Është shumë i lartë, do më thënë, nga 6 vjet ka përfunduar në 104.